Rezulton e suksesshme spërkatja e tokave bujqësore për eliminimin e krisjes, një infeksion ky I cili nuk lejonte kultivimin e prodhimeve bujqësore. Te fusha e Maliqit, kjo sëmundje haset tek parcelat e fshatit Vreshtas. Sipas Arben Dulellarit, drejtori drejtorisë dhe mbrojtjes së konsumatorit Maliq, trajtimi me preparate kimike rezultoi suksesshëm dhe tashmë fermerët mund të përdorin parcelat për të kultivuar prodhime bujqësore. Një nga këto shqetësime ishte edhe infeksioni me barin e keq, krisja e harave, e cila ishte bërë problematike dhe pengonte mbjelljen me kultura bujqësore. Vendosëm që të ndërhynim në një sipërfaqe prej 60 dynim tokë bujqësore të infektuar. Për këtë neve, fillimisht bëm një testim në teren dhe rezultoi e suksesshme. Komplet sipërfaqja që u trajtua ishte tharë. Një moment tjetër që kemi në këtë drejtim është edhe informimi I fermerëve për biologjinë dhe mënyrën e luftimit me mënyra agroteknike, sepse pa e marrë vesh fare, duke kryer punimet e zakonshme të tokës, fermeri mund të shkaktojë shumimin e kësaj bime. Sipas Dulellarit, trajtimi këtij infeksioni është I kushtueshëm, kështu që u pa e nevojshme mbështetja nga Bashkia e Maliqit, e cila ka financuar trajtimin e sëmundjes së krisjes, pasi dhe sipërfaqja që kishte dëmtuar ishte relativisht e madhe.